Everybody do the story. Everybody. A mora të mi? Oze. I got a woman on guard. Mori cebe ti. I got a problem. I'm not a woman on guard. U dalin e degjeneroj. Pastaj mblidhen për prime. Uj. Mos mu afro. O maskara nga goja. Storm Arena, hajde të lexosh një gjë të mësosh diçka. Të mësosh si duhet me u sjell me gratë, me vajza. Gruas, nuk duhet të sillesh dëgjove ti. çfarë goje Ti e ka para ai. duhet sillesh në këtë lloj Maskara. mënyre. Sot, Hajde, o maskara. me qenë se sot është dita e gruas dhe po ja kërresh ati, ti e para s'duhet bësh të sjellje. Ti duhet sillesh ashtu. Duhet kenë çdo ditë. Edhe sot është dita që Po, ndoshta çdo dhe ditë. duhet falësh më shumë. Ka falur atë shumë Jo, herë. jo, Po jo, pra, s'ka po nevojë sot me është fal. dita që nuk duhet bësh të sjellje dhe duhet edhe të falësh. Po gratë falin, pa Po gratë falin, po jo të sillesh kështu. Hajde tani, Gerta, Se as ti s'po e përfaqëson gruan kështu si siç po bën me këtë sjellje. Unë e përfaqësoj më së miri, po hajde. Tash, Hajde, a tani. gruna nënën, cilën, Hajde, hajde, cilën, lexoje, cilën përfaqëson? Lexoje, Cilën lexoje. Unë përfaqëson? s'jam bën non, po ec. Qarkullo. Hajde tash mos e zgjat. Palaço. Hajde hajde të lexosh, mësosh ndonjë gjë. Po është Sa normale di kjo? unë, sa di Mësosh ti do unë, sy që të sa pëlcasin ti, kur të pëlcasin një ditë. Kjo pra, A, sa di unë më e shkret. Kujdes me gojën them. A, Kujdes sa me di unë më e gojën. shkret. Se je njeriu më i lik që kam parë ndonjëherë. Ti ja unë. Ti ti. Ti je Ja, shumë unë- i lik. Ja ke fut kollën gdhe aty në Shkelzeni. shtëpisë tate. Ja që i ke bo ti aty në aty në shtëpi. Sa të fëmijët janë krenar për mua.